Shikoje. Po, po, po e shikoj. Bravo. Përshëndetje, jam Alberti, vij nga Tirana. Jam fituesi i dytë i 100 sekondave në Spar. Kjo është loja ime. Ah, kemi dy, prandaj, sepse jemi me shortin special që dhamë dy. Prandaj thotë jam fituesi i dytë dhe pastaj do nxjerrim të parin. Atëherë, shohim çfarë po ndodh me fituesin e 100 sekonda në Spar. Deri tani ka bërë 37.070 lek. Gjithmonë e fillojnë nga elektroshtëpiaket. Ja dhe televizori. Ultra high definition, Shpari, bravo. U mbush kutia e parë apo ka akoma? Elektroshtëpiake kanë mbetur edhe 70 sekonda. Jo, po merr me vrap, ndërkohë shohim dhe Shparin me njerëz plot. Wow! Opa! Opa! Janë këto gjërat që më pëlqejnë mua. Lëre, shiko ç'mori, shikoje, shikoje. Shikoje ç'bëri mo. I paparë. Vaj luledielli, vaj ulliri, njërin e la në tokë, po merr ushqime pa fund. Kjo është, oh, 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 ky qenka tipi im. Me patatina, me gjithë gjërat për qejf dhe opa, opa, wow, opa, opa, jepi, mbushe, më mbushe, me kripë mo që do kripë, të mora i shumë. Kësaj i thonë KÇK, kap ç'të kapësh. 10 sekonda, merri dhe, opa, mbushe, mbushe. 1200 euro dhe më shumë, mbaroi koha. I paparë. 1300 euro gati, jo gati, po aq janë se leku është pak më i fuqishëm se euro. Shohim fituesin e parë, të shohim. Dhe nuk e kuptova pse të parin na lanë të dytin, të dytin të parin të shohim. Unë jam Orgenti, vij nga Shkodra, gjyshi Ah, ky do ketë bërë kërdi. Dhe po më centi për, për të vrapruar me zgjodhi mua. Todi. Shikoje Shkodranin. Ah, këtu. E filloi me elektroshtëpiake. E ka porosit mami, gjyshja, çfarë i duhen, çfarë nuk i duhen. Dhe vazhdon. Deri tani ka bërë 155, një, më falni, 15.580 lekë, se lexova me lekë të vjetra. Ja ku mori dhe televizorin. Dhe ju keni mundësi të shikoni në Spar me 635.000 lekë të vjetra ose 635 euro, ju keni mundësi të merrni shtëpiake kaq shumë elektroshtëpiake me një çmim të favorshëm dhe gjeni në hipermarketin e Shparit. Mashallah edhe djali. Opa, vetëm se hidh kanë çik si me inat. Por, okej, ja ku është dhe karoca tjetër, deri tani jemi në 72.439 lek. Ndalojmë sigurisht në vendin e duhur, Ariel. Ariel për shtëpinë, për mamin dhe po vrapon që të marrë karrocën tjetër, me sa duket i ka të gjitha të planifikuara, paska bërë prova më përpara dhe kjo është gjëja më e mirë që bëni ju. Bëni disa prova që të merrni sa më shumë që të jetë e mundur dhe kemi mbërritur pothuajse në 1000 euro, por mbeten ende dhe 17 sekonda, kemi kaluar tashmë, mashallah. E po ky kur të martoj do ta vëj gruan në punë të laj me ene, me rroba, me të gjitha se ja paska marrë dorën që tani. Hopa dhe ca shampo për vete dhe mbaruan sekondat. Të shohim çfarë shume është. 116.490 lek. Todi e pe! E pash, e pash, e pash. Mashallah. E pash. Mendohu mirë kë do dërgosh, do, Po, do vish vetë apo do dërgosh ndonjë? Do dërgoj njeri, do dërgoj. Të marrësh sa më shumë, boshatise fare Shparin. Faleminderit. Mirupafshim i dashur, mirupafshim. Shëndet, mirupafshim. Faleminderit, faleminderit.